Kur ndërkohë në Gjermani mediat shkruajnë për nacionalitete tjera, arritje të ndryshme, shif çfarë shkruajnë për shqiptarët. Faqja zyrtare e policisë të Bayernit, Bayerische Polizei, arrestohen këtu ku keni që albanike për shkak të marrjes me drogë, okay? Në Hanover për drogë. I kërkojnë edhe ambasadës ndihmë, i thonë nali mo. Në Memmingen për drogë. Dhe me thonë, mos hi tjerat, pritni. Në Zvicër, në St. Gallen, kontrola për vjedhje. Ha? Edhe kjo, veç këta shok ku po shkun shqiptarë se e pata para syve më hupi, nëse lexon e vetë që të diku shkruan që janë shqiptarë. Qa mi thonë? Dhe me thonë, na mo zë ma keq për neve, mo zë ma keq për neve, për çka na njohin, që ko kum hupi tash e, që emër ko po shkruj ka Albaner, që emër ko po shkruj ka Albaner.